Të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio me personalitetin për ditën e sotme. Sot do flasim njëkohësisht për biografinë, veprimtarinë e ftuar në studio. Ne kemi privilegjin që të na nderoj me prezencën e tij zëdhënës i komunës së Vrapçishtit, zotri Alaidin Ismani. Përshëndetje zot Ismani, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, faleminderit dhe juve për ftesën. Do flasim fillimisht pak për biografinë tuaj. Këtë kemi si traditë nëpër emisione, flasim fillimisht pak për biografinë e ftuarve, që ta kuptojnë dhe shikuesit për çfarë mysafiri kemi të bëjmë. Patjetër. Unë vim nga komuna e Vrapçishtit, shkollën fillore në Toplicë, e cila graviton në fshat në komunën e Vrapçishtit, më pas shkollën e mesme në Gostivar, qytetin e Gostivarit, duke ndjekur më pas studimet në Universitetin e Tiranës në Fakultetin e Arkitekturës dhe më vonë tani në proces të diplomimit në Universitetin e Strugës, Fakulteti Juridik Dega Kriminalistik Detektiv. Po, keni studiuar për arkitekturë. Do të thonë çfarë ju shtiu në këtë drejtim? Mund na flisni pak për arkitekturën? Ishte një dëshirë kahmoçme, si çdo kush që mund ta ketë ëndër familjarore që në të ardhmen duhet të arrijë një qëllim të caktuar dhe dëshira ime ishte arkitektura, gjithmonë si ëndër familjarore dhe vendosa që të studiojmë në këtë drejtim. Po, studimet jashtë vendit si do i kishit cilësuar, domethënë? Si kanë qenë studimet në Tiranë? Studimet të Universitetit i Tiranës është një universitet i fuqishëm, pavarësisht se si mund të komentohet këtu në Maqedoni. Mm-hmm. Mirë po, është një universitet i cili kërkon shumë përkushtim, kërkon shumë punë, kërkon shumë mund. Dhe normalisht që është edhe një sakrificë sepse ti largohesh nga vendi për një periudhë të caktuar atje, ku normalisht duhet një përkushtim i fuqishëm. Sa keni pasur përkrahjen familjare gjatë studimeve tuaja, mbështetjen familjare? Kjo pyetje është shumë e qelluar. Baza, mbështetja kryesore e imja ka qenë familja. Do me thënë, këtu si indikator do të quaj e kryesor ka qenë nëna ime, e cila që aso kohë si fëmi, shpesher më thoshte që s'do të bëj halal në qofë se ti do emigrosh jashtë shtetit. Do me thënë, ideja, dëshira e saj ishte që unë duhet të ri këtu të shkollohem dhe të jap kontributin tim këtu. Prapë po them indikatori kryesor ka qenë ajo dhe dashuria për qafimet më të forta i takojnë asaj. Sigurisht një përkrahje e tillë është e pakontestueshme. Pas të keni filluar të merreni me politikë dhe sot jeni zëdhënës me politikë. Po gjithashtu në politikë duhet të potencoj përkrahjen dhe mbështetjen e familjes. Në qoftë se familja ime nuk do të ishte përkrase dhe mbështetës e fuqishme e imja qoftë edhe në politikë, do të kisha shumë të rëndë rrugtimin tim në politikë. Po. Kështu që gjithashtu familja është mbështetës edhe në këtë drejtim. Falenderit këtu publikisht familjes, sepse kur do të kishte rast më të mirë sa publikisht ta falenderonit. Nuk diskutohet. Është e patjetër. Tani jeni zëdhënës i komunës së Vrapçishtit. Para se të filloj si zëdhënës, një periudhë të caktuar kam punuar në një aktivitet privat. Kam pas një biro për projektime dy vjeçare. Aso kohë kemi qenë po ashtu në opozit nga obstruksionet e shtetit që kam pasur sepse e kisha shumë vështirë që të legalizojnë projektet e klienteve të mi. U detirova që të pauzoj një kohë dhe më vonë të inkuadrohem si inspektor i komunikacionit në kuadrë të komunës dhe më vonë si zëdhënës i komunës e Vrapçishtit. Qëfar ju shtiu që të bëheni zëdhënës? Qëfar ju motivoj? Qëfar ju inspiroj në këtë drejtim? Ajo janë shumë arsye. Shumë arsye, po përmend në mënyrë si përfaqësore disa. Inteligenca, potenciali, energia pozitive e kryetarit tonë të komunës i Sen Shabanit më bëri që unë të kontriboj dhe të ndimoj në këtë drejtim. Duke parë që është një njëri vizionar, ka vizion, i cili vizionin e ka kuptuar ndryshe nga gjithë kryetarët e komunave që kanë qenë, sepse kryetarë jonë arrinë që vizionin të ndaj në tre komponentë, dhe faktikisht vizionin ndahet në tre komponentë. E para, në me thënë, që është vizioni, që do të thotë që ti ke një ide për të bërë diçka, komponenti ditë është misioni, që ti merë një obligim për të bërë një diçka, dhe e treta është konkluzioni, që do të thotë suksesi, që ti
thua që unë kam bërë diçka, dhe më thënë në mënirë konkrete për një punë të caktume. Kur jemi këtu, janë shumë punë që ai si personaliteti ka bërë. Është një njëri që ka sakrifikua edhe vetë vetën, sepse vinë nga një familje me një biznes të fuqishëm familjar, dhe i hoqi dorë nga gjitha benefitet e biznesit privat, për të ardhur aso kohë, për të rinjallur komunën e cila pothuaj se ishte në nëftekje klinike. Aja arriti që ta bëjnë ndryshimin në këte komunë dhe na bëri të shumë të vetëdijshëm dhe na bëri shumë kurios që ne t'jemi në përkrahje të ati. Kjo ka qenë një arsia që une vendosa që t'jem pjesë e këti stafi komunal, ka një staf të mrekullueshëm të komunës dhe është një njëri vizionar. Është privilegja po përgjegjësi për juve? Po tani kjo është e më interesantja. Në qofë se gjithë zëdhënësit e komunave të tjera do vishin këtu dhe do thonin fjalë të bukura për t'ja mbuluar punët kryetarëve të komunës tyre, ndoshta dhe për t'a mbuluar boshllëqet, dhe ndoshta do vinin me ndonjë përgatitje të ndonjë fjalimit për thonë fjalë të bukura këtu, unë vi shumë i qetë, shumë i sinqertë, sepse punët e kryetarit tonë që ka bërë atje, ma zbukurojnë fjalimin tim këtu. Dhe çdo fjalë që unë mund të them për atë, fjalët e mia përkulen para punëve të mëdhaja që ka bërë njëri. Po, flasim pak edhe për çështjen e transparencës, do me thënë që theksua deri më tani për punën e bërë deri më tani, sa ka qenë transparent para qytetarve? Është një komunë shumë transparente kërshi qytetarve, dhe gjdo gjë bëhet në mënirë transparente, për gjdo gjë njoftohen qytetarët e komunëve tona, me takime që vinë që i kryojnë gjdo ditë në komunë, arrin të kuptojnë dhe transparenca është shumë e realtë. Nuk ka nevoj për shumë fjallë, sepse punët e tregojnë transparencën e vetë kryetarit. Po, do më dhe nuk ka një ditë saktuar kër kryetarit takon qytetarët, apo me mediat kër takohet? Po të kishte një ditë të caktuar që të pranon të kryetarit qytetarët, ndoshta dhe kishte ndonjë neglijens nga në kryetarit, sepse gjdo ditë është ditë ku kryetarit pranon qytetarët për të pahë. Po, si është bashkëpunimi i komunës me instancat më të larta qeveritare? Bashkëpunimi është i pjesërishëm, dihet që ka obstruksioni nga pushteti qendror. Pushteti qendror arrin që kryetarin toni se në Shabani të pengojnë edhe kur ai nuk e pret, mirë po ai asë njerë nuk din qendroj ullur. Kështu që problemet janë shumë të minimalizuara. Flasim pak edhe për sfidat e të rinjëve, vështirësit që përbalen të rinjët, bashkëpunimet që kemi të rinjët? Prioriteti kryesor i komunës është rinja. Ne i kemi hapur dyert për rinin, ne ju kemi dhënë mundësi që edhe ata që janë në fazën e studimeve, ne për i presim që të përfundojnë, edhe ata që mendojnë që duhet të kontribojnë për komunën, duhet të aplikojnë, duhet të bëhën pjesë e stafit komunal, që të japin kontributin e tyre, ne për i japim një përparësi të jashtë zakonshme, si nga ana e komunës, po ashtu edhe nga ana politike, si parti politike që funksionojmë, në me thëmë primarja është rinia, dhe pastaj vim në të tjerët. Po të më thëmë bashkëpunoni me të rinjët, me shoqatat e të rinjët? Nuk diskutohet, bashkëpunimi është në një nivel shumë të lartë. Dhe nëse keni që toni diçka tjetër për në fund, ndoshta ndonjë porosi për të rinjët, për qytetarët, ndonjë mesazh nga kjo studio? Ne faktikisht jemi në një fasë me që po bëhet tani edhe divjetori i mandatit të kryetarit tonë të komunës, dhe jemi në një fasë përgatitje që po bëjmë një prezantim, do bëjmë një prezantim publik kërshi qytetarëve dhe medjave, ku në mënirë të paqetërsueshme ju do jeni si media pjesë aty prezantimi, ku ne në mënirën më transparente do paraqesim të gjitha investimet, të gjitha projektet që janë bërë në këtë komunë. Këtu ja vlen të cekët, sepse thash me një obstruksion nga pushteti qendror, inteligjenca, potenciali, energjia pozitive e kryetarit ka arrit bëje shumë punë. Ka arrit bëje shumë punë në investime në infrastruktur, ka arrit bëje rinovimin e komunës, e cila është këthyre në një komunë, tamam ashtu si që meriton,
ka bërë rinovimin, rikonstruimin e pallatit të kulturës në Negotin, ka bërë rinovimin e 4-5 shkollave, dhe më e bukura është që në një komunë rurale, me obstruksione nga pushteti qendror, ai arrin të bëj 3 çerdhe, kështu që është në fazën e çerdhes 4 dhe 5 për të përfunduar. Këta janë merita që, domethënë, duhet vlerësuar. Po. Nëse nuk keni diçka tjetër të shtoni për në fund, ne ju falenderojmë shumë. Si fund desha të them që me gjitha këta që përmendëm, ne nuk do ndalojmë këtu, sepse ne do vazhdojmë të bëjmë ndryshimin për komunën që ne duam. Po. Ne ju falenderojmë shumë që ndatë nga koha juaj për të na nderuar sot me prezencën tuaj në emision. Faleminderit juve. Nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Ju vazhdojnë të qëndroni dhe mbështetje me programin tonë.